e deputetëve nuk do të jetë tërësisht e hapur, të paktën kjo u kuptua, 1/3 do të jetë mbyllur dhe do të jetë ekskluzivitet i kryetarit të partisë. Si e pat këtë marrëveshje mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike më në fund? Po, e kam parë se të diskutuar shumë. Për mua nuk është kjo çështje që ka Shqipëria. Domthonë, sepse kur them është diskutuar shumë, ka një pjesë që hedhin kritikën, ja u bashkuan këta sepse kanë interesa dhe po mbajnë Shqipërinë pranë pa demokraci. Pra, sepse po të ishin listat e hapura, Shqipëria do të lulëzonte, do kishte demokraci dhe këta nuk do të rrinin në pushtet. Unë mendoj që ajo çështja listat hapura, listat mbyllura është problematike në një farë mënyre, mund të ishin të hapura, por në një farë kuptimi kur kanë qenë të hapura, ka qenë problemi se nuk kontrolloheshin dot ata të fortët që mund merrnin, pra dilnin si protagonist dikur dhe duhet i kontrollonte partia. Listrat mund të jenë të partisë, po jo të kryetarit, në atë kuptim do ishte më logjike. Për shembull, në botë bëhen primare që quhen. Po. Primare për kandidatët. Atë që praktikoi Zoti Berisha në fakt partia. Po, primare. Bën primare partia dhe vendos partia këta njerëz, po jo kryetari sepse i ka vetët. Po. Tashi këtu reduktohet që i ka kryetari, është këto parti kryetari i kemi, por për mendimin tim të vësh theksin të kjo çështje, ndërkohë që opozita, këtu ka fituar pak opozita se sikur po njifet. Kjo është i vetmi fitim që ka opozita, sepse për mendimin tim opozita nuk e di pse e bëri këtë, si me të hapur, si me të mbyllur. Po, pse një luftë ka qenë gjatë për të arritur deri këtu? Se ka pasur një luftë të gjatë, dhe nuk e gjetën gjuhën. Sikur opozita të ngulmonte, të thoshte që shiko, neve nuk firmosim asgjë kot zgjedhor pa u njohur e drejta e koalicioneve që ju hoq atyre në mënyrë. A ka qenë pika kyçe në fakt që i kanë ndarë? Jo vetëm, por që është edhe në botë, e ke në Itali për shemb, ku jetoj unë, ka koalicione. Por ndikonsisht koalicioni nuk është që shkrihet partia. Ti shikon edhe sa merr njëra parti, sa merr tjetra parti. Domethënë, janë një koalicion, por janë edhe të ndarë për të ditur raportin e forcave njërë në tjetërën. Dhe është në domë demokratikë, është normale. Ky e hoqi këtë, i thotë, o futuni në një parti tjetër të gjithë bashkë, në një koalicion që quhet parti tjetër me emër dhe se ekzistoni si parti, ose shkoni ndarës dhe për shumë këtë mundet, sepse Shqipëria ka nevoj për një koalicion vërtet të gjërë, kundrejt kësaj majorance që ka krijuar tiraninë e saj tashmë në vend. Kjo sufitua, kjo është thjesht për tu, për mua opozita fiton në thonjza, vetëm këtë, që në një farë mënyrë si kur po pranohet, se gjërë tjerë Rama thoshtë që unë zbëjmë marrëveshje me këta, tani si kur pranohet dhe nga ndërkombëtarët, por ama në thelbin e vetë, ligji favorizon Rama për sëri, bile për mendimin tim edhe ajo që futen emigrantët, vota e diasporës, po, sepse në fund fare, këtu është një regjim që votën e kontrollon ai që ka pushtetin. Këtu është Maduro. Pati edhe tashin në Venezuela, që në debat në thoshin kanë fituar 70% opozita. Jo, jo, e vendos Maduro sa fitoi. Maduro vendos kaq. Tani këtu është Maduro me përkraje amerikane, se atje ndalin amerikanët kundra. Këtu je Maduro me përkraje amerikane, kështu që kjo opozitë. Më që se jemi tek zgjedhjet ju i përmëndët dhe po ashtu po e paralizoni me Maduron. Si shikoni datën 4 gusht, një ditë pushimi në kulmin e sezonit verorë, është vendosur që të votohet në Himarë, kërësisht votohet pas gjithasaj situatës kaotike që u kryua dhe arestimit Fredi Belerit, i cili vjen tjetë në Burgë dhe se ka përfunduar dënimin ende, po kemi dy kandidatura, Petro Gjikuria dhe Zoti Tavo, që përfaqëson në Partinë Socialiste dhe Zotin Rama, dikur një zë kritik i ti, sot garon në siglën e ti. Si shini datën 4 gusht dhe këtë proces zgjedhor në Himar? Maduro e shikoj, si Maduro, në më thanë, duhet ta fitoj,
atë e futëm burg, se na bëm një aksident, se nuk e logaritëm mirë, na hapit ca punë me grekët, tani ta zgjedhim këtë. Po ju, për të kuptuar Maduro, se si avancon, mjaft kesh parasysh këtë, që sot po lexoja dhe po kujtoja se si Tavo, ka dikur ka qenë me LSI-n, dhe është personi që ka akuzuar Partinë Socialiste që ja mori votat në Gjirokastër, ja mori votat duke i blerë, Edi Ramën. Po, Edi, ka qenë një zëvitikë të i, po. Tani, kur ti shikon këtë që futet në gjirin e partisë së madhe, nga një opozitar, ti me ndosë që apo ndonë në Shqipëri. Do më thënë, këtu po shkrihen edhe ato Po, kjo ka ndodhur edhe më herët, me qëse ju folët për zotin Tavo, që vinte nga radhë televizijës socialiste për integrim atëherë, sot partia e Lirisë, atëherë kemi parë televizijës socialiste për integrim që shkonte sa me zotin Berisha, sa me zotin Rama, kështu që nuk është në jërisi kjo, edhe kalimi i zotit Tavo nga dikur me zotin Meta dhe sot me zotin Rama. Ndo shta nuk u kuptua, me thash në këtë kuptim, që këtu ishte një aksident që humbi u Himara, që duhet korrigjuar, e korrigjuar në polici me gjukata, dhe këtu, ndryshe nga çdo vend demokratik i botës, ku sa më shumë rrinë pushtet, ti konsumohesh dhe forcohet opozita, ty të paksohen pikët, sepse konsumohesh, shikot gjithë vendet demokratike, përgjithë, ku ka dhe zgjedhjet lira, paksohen, paksohet, pastaj detyrohesh bësh koalicion, si në Gjermani, koalicion i mafë, sepse u paksuan ajo Merkel i dhe duhet lidhej, ndërsa këtu shtohet, shtohet majoranca. Në këtë kuptim thash, kur shikon Tavon që nga opozitar futet të kjo majorancë, kur shikon edhe këto që thath ju, që se si thithen dhe këtë si paksohet opozita, se ka dhe shumë demokrat që kanë hyrë të këta njërës jotë, atëhere rezultati zgjedhjeve është i qartë, është këtë të bësh. Aqë më tërë për siguri, kjo e bërë dhe në gusht, se dhe për shemull e keni parë ju që kanë ndonë... Unë vetë opozita këtu me këtë datën që kanë zgjedhur? Po ju jam një rast për këtë që pëthem. Para cakosh, që lidhe dhe me i marë, me sa kujtoj ishte në Memalia i më duket, si jam i sigurt, ose diku, ku doli rezultati aty. I për aftë. Se u tha që kanë... Edhe u tha që të burgosërit kanë votuar gjithë për qeverinë, edhe këshu që kishte një problem dhe u ri përsëritën. Kur i ri përsëritën, me gjithë se kështë dalë dhe gjithë kjo problem, e morën këshu. U investuam qikë më shumë pushteti, edhe morën me diferencë shumë të madhe. Qa ndëshoj që ndëshoj me vrenë? Tani i prapë do ngrijet pytja. Ore, mas gjithë saj që ndodhi, që si ka mundësi që do fitoj si që mendoj unë, do t'ishte një mrekulli kjo, si ka mundësi që tani do fitoj Tavo me përqindje të lartë dhe të qartë. Po si ka mundësi e tërë, pse mendoni kështu? Po se është Maduro, pra, prandaj, sepse kemi të bëjmë me regjimin e Madurës, që i kontrolon gjithë levat, gjendë gjithë mënyrat që zgjedhjet të manipulohen. Nuk arriti të kontrolon të mirë. E kontrolon në i farë mënyrë, i shpëtoj atje, sepse erdhën dhe ata, ndoshta, nga pushimet, tani nuk dija vinë do të nga pushimet, se janë pushime, emigrante, ku di unë, u bë një operacion, edhe dolja aty. Tani, po të muzdi, do të ishte një qudi që mos fitoj Tavo dhe të fitoj për mua. Për ndryshën do kërkojnë ndje se kam bërë gabim dhe do respektoj dhe njëherë më shumë poplin e Himarës. Zotit Tavo, për shumë bunë, në intervjisën e fundit që ka dhënë, në një tjetër media unë e kam ndjekur, tha që nëse unë nuk fitoj mbi 1.000 vota diferencë me kandidatin tjetër, Petro Gjikurin, unë nuk do të pranoj mandatin e kryetarit bashkisë Himarës, edhe nëse fitoj me një diferencë vota është më pak se 1.000. Si e komentoni këtë deklaratë të tinë? Qëfar jep ka shumë siguri zotit Tavo në marjen e bashkisë së Himarës? Tashi për këto duhet pyesim zotin Tavo se çfarë mekanizma që ka përdorë pushteti, se ne nuk e dim të gjitha. Ne nuk presim ndaj të zotit Tavo këto. A zotit Rama, a zotit Tavo, a skush? Por fakti është ky, që kur mobilizohet shteti, ta ndronë. Nga aty, del ju e pat në Dibër, kur ndodhe a i skandalin në Dibër, që u përsëritën zgjedhjet se iku a i krye bashkiak për atë skandalin.
Ajo me zi kishin fituar, ku erdhi tjetra pastaj, vajti Dibra tërmet, u bë tërmet Dibra. Kur rezultati ka qenë kaq i ngushtë dhe kur ka dalë një skandal që nën kupton që ky skandal ty do të dobësoj sepse të diskrediton, se, apo jo, kjo ishte historia e Dibrës. Për kundërsi, u bë tërmet. Ja, ky është tërmeti, që thonë. Bashkohen të gjitha, gjithë forcat, forcat e krimit organizuar që kontrollojnë, oligarkia, paraja njërën tjetërën, policia kur duhet, edhe vendoset rezultati. Me gjitha të, sot u duk që Zoti Rama mbajti një felim, publikoj një video në rritet sociale, kishte njësër pushimet në dërmi, po flasim pak për opozitën, si keni parë, ka realizuar ditën e djeshme protestën e 19 mos gaboj të radhës për pare bashkisë e Tiranës, është ajo në kushtet që duhet njësë pushimet, apo duhet shfrytëzoj të gjithë këtë periudhë pushimesh të majorancës dhe partijë socialiste për të vijuar, për të ndezur motorët në një kohë kur i duhet, sepse është përpara një viti elektoral dhe ka ende është një këmbandej, një këmbëtej, themin edhe nuk e ka marrë ende veten pas bashkimit. Në raport me majorancën, gjithmonë, keni një këshill për opozitën? Po, unë nuk mendoj që pushimet janë negative, se pushimet duhet që të punosh pak më mirë më vonë, të kesh më shumë energji për punën. Pa humbur pasionin, se politika është dhe një lloj pasioni, atë që detyrimisht edhe kur pushon, do merresh me, do lexosh, do bësh, do kesh ide, apo do takohesh, do bësh. Do reflektosh, do t'i bësh të gjitha. Domethënë nuk është kjo këshilla kryesore për opozitën që mund t'i japja unë që mos bëj pushime po të bëj punë, të vazhdoj të shtoj. Sot kanë bërë një tjetër denoncim për Zotin Rama, ata vjojnë që t'i kanë bërë denoncime pash për himarën, për tokat aty. Për fitimet që mund këtë marrë ai në vunë. Që normalisht opozita e ka bërë punën e vetë, sikur të kishim drejtësi, se tash në qoftë se është e vërtetë ajo, ajo historia e Partizanit, që Berishën e ka bërë në bie, pastaj edhe duhet jetë Zoti Berisha jashtë ale së shtëpisë. Apo jo, se ky spaku vepron, as vepron me i kandar. Kjo nuk është e vërtet, ka thënë Zoti Rama, dhe do të përfundojmë me një tjetër padi në gjykatë ndaj opozitës. Kështu është. Po kështu është, po tashi, këta thonë kemi prova, unë nuk i kam hyrë atyre letrave, po unë në tërsi, nuk po nisim nga rasti konkret, unë besoj që janë vërteta, sepse unë di rastin e inceneratorve. Di gjëra që janë të dukshme, që se si janë firmosur 17 letra brënda një dite, që të bëj ajo vjedhje, mega vjedhje e madhe. Do më dhe, kjo më përforcon që dhe kjo më tjetë e vërtet, po se kontrollojmë do të, sepse në Shqipëri, në fund fare, kush i ka hyrë politikës, për këto i ka hyrë, jo vetëm politikës, bile, ca edhe që i kanë hyrë gazetarisë i kanë hyrë për këtë punë, për të marë prona dhe për të pasuruar dhe për të bërë bosë. Me qënë se përmëndët që është e në inceneratorve pak minuta më parë, në këmi patur në përmjet fleshit informativ, dhe një tjetër informacion që 12 të pandehurit ndodhe në gjukat për që është e në inceneratorit të Tiranës, Zoti Koka edhe emrat e tjerë, Talantusha nga bashkia e Tiranës, vjojnë të jenë dhe shumë emrat e tjerë në spak, në gjukat, po ashtu për të vjuar dhe për të marrë në pyetje. Mirë, Zyli Bonja, kënaqësi gjithmonë të bisedoj me ju, faleminderit shumë për këtë bisedë të ditës sotme. Mirë, kemi ardhur në fund të kësaj.